Allah جل جلاله القرآن الكريم كفان أدوني يو او نير ديري ديتن جيكيمي ديرين فون أدوني مي روي سيستيمي نرمور مس مي بريس بو يا رب العالمين كمي چف ده جن علاج امرا برناتوريا اسچيل سيدليا اسچيل اي نيري چي پنان برناتور جسمون اسكو دستار كفان الله جل جلاله القرآن الكريم ألا بذكر الله تطمئن القلوب فرمن نموه ثوني لا إله إلا الله Kur s'keni me qenë sistemi nervorështet, narën nervorështet suar, asë njëherë. Nuk ka shënu në historien e sahabëve, radiallahu ta'ala anhu, me gjithë se historia e sahabëve ative është gjërësisht edhe imësisht e shënuar në historien e islamit. Po du me u tregu o burra, derin shfar hali është e shënu me historia islame e sidomos për generatat e para. Derin shfar hali, inshallah të dëmgjoni mirë, lapë si muslimanve për para, ka shkrujt historien e sa ka qeni interesum mës me pështu kur gjo deri që të bura inshallah që ta shikri shtu kujdesin për këtë që ka të tja shpjegoj ne muslimanët me lapë që shemi mor edhe deri ku jemi interesum mës me na pështu as gjo edhe shti ju vetën analizoni shti sa punon lapë që ju harës të osmoni kure kanë prejën shpijen e vetë tuk nuk kurani kërim atnet i ka gjo normale se i ka piku gjak apo është e shkruar në mbi cëllën fjalë në Kur'an i Kerim ka piku pika e gjakut që ka piku pika e gjakut prej trupit ti po po në cëllën mbi cëllën fjalë ka ndodhë që i ka piku pika e gjakut Osmanit e pra mbi cëllën fjalë që ti ka ndodhë sa kulla e kjo me thonë të veç e ishte shenu e në cëllën fjalë pra i ka piku i ka piku pika e gjakut Osmanit ibn Affanit mbi fjalën fese jek fi ke humullah për juve bol dhe tjetë Allahu nesër. Ndi këtë fjal i ka piku pika e gjakut prej briskit zullum qarve kër e kanë prej azër osmonit, që ati akon të kru kërani kërikë më thonë, fese jek fike humullah, për juve Allahu bol dhe tjetë nesër. Do me thonë që ma banët këta. Ndi këtë fjal, edhe kjo, pra edhe kjo pik gjaki ku ka ra, edhe kjo është kruit në islam. Shtit është në këtë moment, Në këto momentet e reja që shti Në këto momentet e reja Lapsi për qëfar pun për përdorën Në këto dita adhu I muslimanve e kam fjallë Për shpifje, për biftone Për inxinjeringe, palidhje Për shkatrim autoriteti Për mbrojtje pozite Për mbrojtje titet autoritetit personal Për qëkat dushtuj Veç për të përmënirën E mbrojtjes edhe rujtjes autoriteteve Edhe rujës islamit edhe fjallës Allahu Gjelle Gjelalu vesh për këta me pakit, kurse për qerat me shumit.